Konferenca për integritetin e informacionit e organizuar nga Instituti Demokratik Kombëtar, ku tëftuar për diskutim pati përfaqësues të medjes e politikës dhe institucioneve vendore e ndërkombëtare, përplasi eksponentë të pushtetit dhe opozitës. Derisa po diskutohej për mediat, zgjedhjet dhe ndikimin e tyre në demokraci, deputeti LDK-s, Doarsa Kica Xhelili, akuzoi deputetin e vetëvendosjes, Valon Ramadanin, mbi direktivat që si pas saj po merte nga telefoni për diskutimin që po bënin. Që tri erë jam të e këthy kokën anën e majtë, dë e, Mihajli, vëvë e kenin telefon të i tregu që ka me folë. Dhe kjo është kryetari Komisionit për Media në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe duhet ta ketë mendimin e vetë, të lirë e të pavarur. Unë, për çështjen që e lezova, kur më shkrujti një aktiviste, nuk e kom marrë lejen e sonë me thonë, po është aktiviste publike e vetëvendosjes, ma dërgën një link ku thëtë që tregoj dorësës, kështu në shkruun, për thamë transparente, tregoj dorësës që nuk e ka thënë vetëvendosja, për e ka thënë UNDP-ja. I na të folë për një raport të UNDP-së. Këti të fundit ju kërkua shërim edhe për projekt ligjin e qeveris për Komisionin e Pavarur për Media, për të cilin ka pasur kritika se i vë mediat online në kontrol. Po ju ofrojmë bashkëpunim, më ullë bashkë edhe me bo ligjin matë mirin në Europë. Nuk është analizu mirë ligja ditë kërë është mojta e konferencë. Që një opi ty në përsa më tash që ka qenë desinformim. Thëtë, mediat online po të ndojnë më kopë se po të ndojnë më licensu. Mediat online nuk ka nësë një pjesë në projekteqë ku thëtë kanë më licensu, kanë më regjistru. Kritika shtruan edhe dy deputet tjerë të opozitës. Thuhet se janë marë në konsiderat të rekomandime në masë të madhe, e në fakt ne kemi prapa këthim. Janë disa ligje të cilët ja u thome përgjësit plot. Kur ndryshoj një herë në menaxhim edhe në funksionim, o shumë problem qeveri tira, parti tira që vinë me ndryshu. Në forumu adresua dhe ambasadori i Shobas në Kosovë, Gjefri Hovenjer. Mbështetja jo në shpjese për pjekjeve me të gjera për të ndimuar shoqërit demokratike në Kosovë duke përmirësuar integritetin e informatës duke mbrojtur kundër sulmeve shkatëruese kibernetike.